Ferma Agroturizm Shega ndodhet vetëm 500 metër në afërsi të pikalimit kufitar të Muriçan Sokobinës në kufirin e Shqipërisë me Malin e Zi. Ajo u përurua 2 vite më parë me mbështetjen e Agjencisë Amerikane për Zhvillim Ndërkombëtar dhe Ambasadës Suedeze si mundësi për zhvillimin e turizmit edhe në fshat. Pronari i saj Ahmet Sulejmani thotë se vitin e kaluar ferma e tij u vizitua nga një numër i madh vizitorësh nga disa vende të botës, madje edhe nga Australia e largët. Por këtë vit situata ka ndryshuar për shkak të pandemisë dhe mbylljes së kufive. Ka qenë një punë e bukur sepse shkëmbim kultura njerëzore. Ata kanë sjell kultura të tyre, edhe na kena bërë çmosin me dhënat kulturën tonë, po përfundimisht kena dalë të kënaqur. Njëna palë në Rvedi, sa që edhe më shkrujnë për mes Facebookut, në kanë pytë për tërmetin qira, në kanë pytë për këtë pandemin, a i një prekë në familje, në fest, diku. Si vjetë, ka një, e shijet se si vjetë nuk ka levizje. Po me këta, jena mësuna me këta pauzat e pushime, nuk në parë për të përshdybje, të shine, po, ishala, po atë mirë. Edhe vizitorët vendas tani janë të pakët sepse ende pjesa më e madhe prej tyre ndjen të friksuar nga pasojat e prekjes nga koronavirusi. Për disa ekziston frika, dhe kjo ndodhi të shi, por këtu kanë ardhur, nuk flas për turizëm, po qytetarët e Shkodrës, qytetarët vijnë, sigurisht janë i firma të pasur, kuptohet, vijnë, blejnë tuta produktet e mia. Din mas dite pinë në i kafe këtu, në i pije, në i gjasë, nuk i preferojnë, janë i pjesë madhe që nuk i preferojnë lokalet. Pra këtu fikin celular kur vinë, pysin, dalin, shikojnë, hekin, ata vinë fëmija lozin, pa marë pasyse për fëmija la, nuk kam kushtet mira, po ata knaqen ku vlenë gjanat e minja, këtu është problemi, se i marrin të pasër ta. Fermeri Sulejmani thosë se që në momenti që u shpall pandemia, ishte e qarë se turizmi do të pësonte goditje, ashtu si që ndodhi në të vërtetë. Ndaja i thotë se bashkë me familjen ju përkushtua tërësisht punëve në fermë dhe rezultati ishte i kënaqshëm. Unë nuk e kam dashur këtë punë me një gjuhë, pak jam afru televizorit, një kam, informacionet i kam të sakta, i kam marrë vesh gjithanej, por asë si kur se jam të ramë për i kësaj punë, sepse e di që njështë du të hajnë. Je i smurë, si je i smurë, je shnorë, do të deshë në pazarë me blesë, së zbanë. Kështu që unë i kam kushtur ansi dhe prandaj thash, më kanë dalë heret dhe kam pas sukses, madhin e kam pas të mirë, kështu që mundi nuk ka shku bashkë, edhe për këte nuk jam gjyzuhën se, jo po, është pandemia, është këta loj blokime, është këta loj gjënës, në gjithë me tregun, afrum klient mirë, të pastër, ata kanë marë madhin tonë, kanë kënë masët sigur, me porosi, edhe mas dite ju kena qune për dizionë, kjo a kënë për mund ka kënë surprizë. Pandemia do të kaloj një ditë, thot fermeria me Sulejmani. Por e rëndësishme është që ta ruajmë dhe zhvillojmë edhe më shumë agroturizmin, të rrisim kapacitetet dhe të mbajmë lidhje me miqtanë brenda dhe jashtë vendit, sepse shtronaji ata do të rikthehen një ditë. Për Zërin e Amerikës nga Muriçani i Shkodrës, Pëllum Sulo.